Mirim, rikthyer për folur për çështjet e rajonit dhe përpara se të ndalemi në Kosovë, unë do doja që me politologun Ilir Kalema i t'japim një koment i cili lidhet edhe me zgjedhjet në Malxhi. Përshëndetje, mirëseerdhe. Çfarë kanë veçantë këto zgjedhje? Ne pak më parë që me një prej deputetëve që na bëri një përshkrim shumë të qartë të situatës atje dhe të çështjeve që janë hapur për kryeministrin që do të kryejë ai koalicionet dhe do të shohim se për një pjesë tyre është shprehur se çfarë do të prodhojë për përfaqësinë e shqiptarëve. Nuk e di si e ke parë, çfarë na prodhojë për gjithë rajonin, por edhe për po ka disa gjëra zhvillime interesante. Një nga zhvillimet interesante është që Europa tani, pra një formacion i cili zgjodhi dhe presidentin së fundmi dhe që dihet që është pro-serb, natyrisht me dy liderë të rinj, një prej të cilëve mund të jetë edhe kryeministri i jashtëm, nëse arrin të krijojë koalicion, pra Spahi, që është ministri i financave, është tashmë në kuota për të drejtuar një koalicion të mundshëm. Nga ana tjetër kemi një koalicion të drejtuar nga Gjukanovic, i cili ka dalë 2% më pak, pra 23-21% janë përqindjet respektive, dhe te ky koalicion i Gjukanovicit kemi dhe një shqiptar të zgjedhur deputet. Pra gjithsej janë 4 shqiptar të zgjedhur deputet. Nga partitë të ndryshme, nga koalicionet të ndryshme, ndërkohë që përveç këtyre të katërve, është edhe Abazovic, të themi, pavarësisht se ai përfaqëson një koalicion ndër etnik dhe nuk është aty si shqiptar i përfaqësuar. Kështu që janë në një pozitë fort mirë shqiptar, nëse do ketë çështje që do diskutohen në lidhje me autonominë vendore apo çështje të tjera, që të bëjnë një grup lobusi brenda këtij parlamenti. Ky është tajmi mirë. Lajmi i keq pasaj është fakti që është ky koalicion i pro-serb, edhe partia tretë ishte një parti pro-serbe. Pra aty, nëse krijojnë koalicion serbët, që natyrisht nuk i kanë votat, duhen dhe votat e minoriteteve, të për shumë boshnjakët, të cilët kishin gjashtë vende. Po, kishin vende, ishin përfaqësuar. Po, nëse do arrin të krijojnë, atëherë ky do jetë një lajm për kthimin e timonit të Malit të Zi drejt Serbisë dhe kah Rusisë potencialisht, pavarësisht të emrit Europa tani, që nuk kupton që do ketë orientim drejt. Edhe deputeti që ne patëm pak më parë tha që kjo që doli nga Serbia ka qenë më shumë si një luftë për ta sulmuar, nuk e duan pra kryeministër ishë ministrin, sepse për shkak të zhvillimeve atje çështja e shtetësisë apo dokumentave që kanë marrë është proces normal. Është deputet shqiptar, megjithatë është çështja objektive, kënd vështrimi, nuk e di si e shikon ti. Pra realisht e shikon kryeministrin që të jetë pranë, se duket sikur ata e kanë sulmuar. Jo, flas për liderin e Europa tani. Europa tani është Spajç, ishte ministri i financave. Do të thënë ai mund të jetë potencialisht ose ai mund të caktojë dikë tjetër, pra mund të propozojë dikë tjetër. Pra, kjo ngjelet për të parë, por ajo që ne dim me siguri, është i presidenti, është bashkëpunëtori i ngushtë dhe bashkëtemelues i të njëjtës parti me Spahiç. Pra, të dy këta kanë qenë ministra në qeverinë e pashme. Njëri ka qenë ministri i financave, tjetri ka qenë ministri i ekonomisë. Sot ishë ministri i ekonomisë, është president, dhe natyrisht deklaratat e tij të mbashme, pavarësisht se ai treguar i kujdesshëm në lidhje me Bashkimin Evropian, NATO-n dhe detyrimet euroatlantike, kanë qenë as pak entuziaste në lidhje me Kosovën, as pak entuziaste në lidhje me ruajtjen e balancave të drejtanishme të Malit Zi. Ndërkohë që Gjukanovic vetë ka shprehur dhe interesin për qenë kryeministër, ka thënë kur ke 25 vjet në politikë aktive siç jam unë, natyrisht që unë nuk mund mos ta pranoj nëse më ofrohet, por do ta ketë dy herë më të vështirë kësaj radhe për të krijuar një koalicion të qëndrueshëm, pavarësisht se partitë e minoritetit më parë ka pasur në koalicion qeverisës. Mirë, ndalim pak tek çështjet e Kosovës dhe tek qëndrimi i ndërkombëtarëve, ka ndryshuar apo jo në raport me Kurtin dhe a është kristalizuar drafti që ka prezantuar, ka paraqitur Edi Rama, ka marrë kohë, nuk e di tani, megjithatë më lejo që të prezantoj dhe miqt nga Kosova. Jam me deputetin e Lëvizjes Vendosje Adnan Rustemi dhe me analistin Krenal Shala. Ju përshëndes. Përshëndetje. Më falni, unë nuk mund t'ju shoj juve. Nuk më shikon? Jo. Po për dëgjuar më dëgjon, a mund ta zhvillojmë bisedën kështu të lutem? Faleminderit. Është vetëm një problem i momentit me cilin regjia po merret, ndaj ju pyeta që a mund ta vazhdojmë pra me audio dhe jo me video, ndërkohë regjia jon punon këtu në mënyrë që edhe miqt nga Kosova të jenë komod dhe pra të japin qëndrimet e tyre për këto zhvillime shumë të rëndësishme për cila dhe ne jemi gjithë sy e vesh. Ta nisme ju në fakt, si paraqitet sot situata, në çfarë kushtesh e kemi pra Albin Kurtin për ballë ndërkombëtarëve, pastaj që do të na çojë dhe drejt një zgjidhje për cilën ka ndërhyrë edhe Shqipëria me atë draftin e Edi Ramës? Zotë Rustemi.
A, po, atëherë mendova që po pyesni zotin Shalam. Po, po thash t'i jap kohë, që mos t'i jap kohë për çështjen e figurës. Po. Situata është dukshëm më e qetë, megjithatë vazhdon të ketë grupe banda të kriminale që qëndrojnë para objekteve të komunave, ndërkohë që policia Kosovës ndodhet aty bashkë me ushtarë të KFOR-it. Vazhdon, domethënë, përpjekja për ta zbatuar ligjin dhe kushtetutën në tërë territorin e Kosovës. Në anën tjetër, në lidhje me atë që thatë për draft statutin e paraqitur nga kryeministri i Republikës së Shqipërisë, unë konsideroj që është një veprim një anshëm, një veprim që nuk i përket zotit Rama. Kjo është një çështje krejtësisht e autoriteteve të Kosovës. Zoti Rama, qeveria e Republikës së Shqipërisë do duhet të ndiqë një politikë të jashtme në linjë të plotë me politikën e jashtme të Republikës së Kosovës, kur bëhet fjalë për Kosovën. Ka qenë në traditën e institucioneve të Republikës së Shqipërisë që të mbështesin Kosovën pa ekuivok në definimin e interesave që i bën Kosova, sepse Kosova është krejtësisht në anën e drejtë, nuk ka bërë asnjë provokim, po zbaton ligjin, po përmbush detyrimet e saja dhe natyrisht po e lufton krimin organizuar në pjesën veriore të territorit të saj, që në instancë të fundit konsiderojmë që i kontribon edhe normalizimit të marrëdhënieve në mes Kosovës dhe Serbisë, i kontribon qetësisë së qëndrueshme, sepse mungesa e sundimit të ligjit, mungesa e funksionimit të institucioneve në atë pjesë të Kosovës i konvenon vetëm grupeve të kriminale, bandave të cilat e kanë zotëruar hapsiren për një kohë të gjatë atje dhe kanë vendosur rendin dhe ligjin në pikpamin e tyre, dhe më thënë përmjet shantajit, kontrabandës, dhunës, presionit, madje dhe ndaj vetë komunitetin sërbë. E kuptojmë. Ja ta pyes pak, zotin Shalam, a është krijuar ideja sikur tashmë më shumë se gjetja e zgjidhjes atje kemi të vendosur Ramon përballë Kurtit, ndërkohë që duhet të përqendrohen edhe tek deklarata të cilat vijnë nga ndërkombëtarët apo nga Nisma apo veprime konkrete për zgjidhjen e situatës? Zoti Rama duhet ta kuptoj që është i thirur, po ashtu, ndër tjera, është përpos ruajtjes interesit të Republikës e Shqipërisë që të promovoj dhe ruaj interesin e Republikës e Kosovës. Pra, ai duhet të ketë kujdes që në ndërmarin e hapave të cilat në mënyrë tjetër do të mund të acenonin interesin e Republikës e Kosovës. Ne jemi për një kohë të gjatë në konflikt, njëherë ishim në konflikt armatuzën në Serbinë, tashme jemi në konflikt me Serbinë në aspektin diplomatik dhe normalisht që zoti Rama duhet ta ketë parasysh këtë. Po ashtu, e kuptoj manovrimin e zotit Rama, sepse siç e dim, Republika e Shqipërisë tashmë është kandidate e Bashkimit Evropian dhe ka filluar negociata zyrtarisht për antarësim në BE. Dhe me këtë po ashtu është detyruar Republika e Shqipërisë, dhe jo vetëm Republika e Shqipërisë, për çdo vend aspirant i cili gjendet në këtë fazë të integrimit që të përputh politikën e jashtme me atë të Bashkimit Evropian. Megjithatë, nuk i kufizohet Shqipërisë që në anën tjetër ta mbrojë interesin e Kosovës, sepse tek e fundit kemi shtete të Bashkimit Evropian që janë në linjë të plotë me politikën e jashtme të Republikës së Kosovës, dhe kjo nuk i cënon as pak politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Siç e dim, shtetet anëtare kanë të rezervuar, apo në mirë të themi janë autonome, sidomos në politikën e jashtme dhe të mbrojtjes. Dhe Komisioni Evropian nuk ka prerogativ që të ndërmerë hapat të cilat mund të bijë ndesh me politikën e jashtme të një vendi anëtar. Pra, ajo që ka të desha të them më konkretisht është që kancelari Scholz, qeveria Gjermane, qeveria Kroatë dhe plët qeveri të Bashkimit Evropian, fatkeqësisht jo të gjitha, e promovojnë realizimin e këtij procesi të dialogut në njëje reciproke, normalizim të plot. Pra, ka edhe disa shtete që nuk thojnë kështu. Pra, zotit Rama nuk i kofizohet nga ky procesi antarësimit të Shqipërisë në BE, nuk i kofizohet që dhaj të del të thot që ky proces duhet të normalizohet përmes njëjës reciproke dhe të bëj hapa që të ta mbronin interesin e Kosovës, sepse shihet fare mirë që Serbia ka tendenca për ta mbajtur
rajonin e destabilizuar duke tentuar që të krijojë edhe një Republika Srpska 2.0 në Kosovë. Unë e pranoj që nuk mund, rrethonat janë ndryshme, nuk mund të ndërtoj një Republika Srpska si në Bosnë, por një version 2.0. Dhe ky version 2.0 është në vetë vete destabilizuar. Dhe, pra, dhe sot që ne po flasim... Marrëdhënie normalizimi duke e shtypur Kosovën dhe duke i thënë që ti duhesh ta bësh Republika Srpska. Dhe sot që ne po flasim, flasim parimisht, sepse ne nuk e dim se çfarë Kalemaj ka në draft. Nuk mund ta përsërish dhe shgabimin e njëjtë si që kam bërë në Bosne. Për mua, si qytetar, nuk është problem Republika Srpska për sa kohë Bosnia do të ishte vend antari NATO-s dhe i BE-s. Pse? Sepse ne kemi një shembull që është antari BE-s dhe i NATO-s, dhe ajo është Belgjika, edhe ata e ka një Republika Srpska në Thojza. Edhe ajo është deri diku shtet mjaft i dezintegruar institucionalisht. Megjithatë, ajo shtet funksionon perfekt, është shtet i pasur, sundon ligje, është demokratik. Dhe ne nuk shohim probleme në media të ndryshme, pra ndërkombëtare që ai shtet është tensionuar. Po, nuk që të pyes pak edhe të tëftuarin në studio, po Kalemaj. Nuk është antari BE-s dhe NATO-s, por nëse ti na imponon neve një Republika Srpska 2.0, pa arritur ne të bëmi vendi BE-s dhe i NATO-s dhe pa i normalizuar raportet në plotni, atëherë ne nuk mund të pretendojmë që kjo është një rrugë në të cilën do të normalizohen raportet, përkundrazi. Qartë. Po Kalemaj. Dy skenari janë shumë shkurt. Skenari i parë është që Ramës i është dhënë ky draft nga ndërkombëtarët. E kanë vënë tavolinë. Po absolutisht, për ta propozuar pikrisht Rama, dhe ky do ishte skenari optimist, unë nuk e besoj këtë skenar, po është një skenar që përplitet. Skenari dytë është që Zoti Rama për të marrë një preekzibicionizëm, për të qenë faktor me peshë në stabilitetin rajonal, për ta luajtur këtë kartë në marrëdhëniet me aleatët, pra për tre këto arsye, e ka vetë propozuar, natyrisht nuk është se ka shkruar Zoti Rama këtë gjë. Ky është një nga planet për asociacionin, i cili ka dhe një plan tjetër të Friedrich Ebert Stiftung. Të gjitha këto janë në përputhje, nuk përflas për ato që kanë serbët vetë, që është këshilli menaxhimit, por përflas për këto të tjerët, janë në përputhje me vendimin e kushtetuesës. Duhet të jenë në përputhje me vendimin e kushtetuesës. Dhe natyrisht janë pa fuqi ekzekutive, natyrisht kanë forma asociacionit, asociacioni është fjalë e madhe, por mënyra se si implementohet, Zoti Kurti ka thënë është modeli kroat, ka model nga Tiroli i Jugut në Itali, den model në Finlandë e gjithë, do me thënë është, ndër modelet është da i dështuar i Republika Srpska. Pra, këta e ka në dorë Kosovës, ta propozoj. Fakti që Zoti Kurti nuk e ka propozuar dhe tani, unë i qëndroja saj që kam thënë, që kjo është një lloj përtacie politike në rastin më të mirë, sepse nuk është se ulet Zoti Kurti do ta shkruaj. Por kjo është diçka që duhet i bër, nuk mund të sillesh në qeveri sikur ndërje sjell në fushat kur e ke denoncuar këtë gjë. Pra ty të kërkohet një draft asociacioni në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe në përputhje me obligimin që është nënshkruar qysh në vitin 2014 nga qeveria paraardhëse dhe dihet që në marrëdhënie ndërkombëtare pakta sunt servanda tritis mas di respektit, traktatet duhen respektuar. Zoti Kurti dhe kushdo Kurt tjetër në bot, i respekton traktatet e qeverive të mëparshme. Dhe kjo është vetëm njëra nga halkat e normalizimit të marrëdhënieve. Pa normalizimin e plot të marrëdhënieve, nuk mund të ketë njohje jo nga Serbia, po njohje nga 5 vendet e tjera të antarët të Bashkimit Evropian, vendet antarët të NATO-s, çelja e perspektivës për antarësinë e organizatave ndërkombëtare si Këshilli i Evropës, UNESCO, Kombet e Bashkuara, Bashkimi Evropian eventualisht e tjera me radhë. Pra kjo ne shkojmë bjem në përsëritje të njëjtave fakteve që janë kokforta. Pra ne nuk duam konfrontim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, konfrontim me Bashkimin Evropian, nuk duam të dalim jashtë procesit të dialogut dhe dialogu ka këto prekondita. Tani Kurti reziston te kjo pjesë, ndoshta për shkak të llogaritjeve elektorale që ai ka bërë. Ndoshta nuk do të jetë ai që do të hedhë firmën mbi këtë asociacion të cilin ai ka kundërshtuar dikur. Duke kaluar zgjedhjet parakoshme mund të mbas qeverinë, por ruan reputacionin. Dhe nëse i kthehet më fort, ndoshta është kjo llogari elektorale që ka bërë Zoti Kurti. Kalkulim politik. Zoti Rusimi, duket se tashmë shigjeta, thika, të janë kthyer pikërisht kundrejt Albin Kurtit. Ndoshta edhe në këto kalkulime që ne thamë këtu nga Tirana,
Por duket se disa e kanë cilësuar një papjekuri të ti me veprimet që ka bërë. Disa të tjerë ku të kalema i këtu thotë që përtacin, por nuk e kështi vetëmi që e thotë artikulon, dhe që bën që ndoshta ky draft të vinte nga Tirana. Vetëm një fjali, i bje pasaj që PDK, AK, LDK dhe gjithë faktori politik Kosovë jenë tratar, do me thënë që duan Republika Srpska dhe vetëm Kurti që nga patrioti që po e mbron këtë me mishe me shpirt kundër aleatëve euroatlantik. Po, zotë Rusteme. Së të përë se ke shumë gjëra që i dëgjove dhe... Pa dëshim. Së pare për saksi të analizës, jo vetëm në këtë emision, por edhe për raste tjera, ju garantoj, do më thonë që ta hiqni nga analiza nivelin ose variablin elektorale dhe të reputacionit të zotit Kurti. Do më thonë, asë një rast tjetra një qëndran dhe nuk jam preokupim në fakt. Do ta shohim problemi në thelb dhe që ndërlidhet natyrisht edhe me zhvillime gjeopolitike. Kosova, qeveria Kosovës, qeveria Kurti, është padyshime përkushtuar për një zgjidhje të qëndrushme, reale, dhe që i përgjigjet eventualisht kërkesave dhe nevojave të komunitetit serb në Kosovë. Por, çështja nuk po shtrohet sepse asociacioni si i tillë nuk është një kërkesë dhe një nevojë e komunitetit serb në Kosovë. Është thjesht një kërkesë e Serbisë për një ledhë në fund të mekanizmit që e mbon peng funksionimin e shtetit Kosovës dhe natyrisht e përdor për interesat saj në një situatë tjetër. Madje edhe vetë asociacioni si i tillë nuk është synimi përfundimtar i Serbisë. Ka shumë rëndësi me kuptu dhe me definu cili është synimi real i Serbisë në çështjen një fjalë, por sa i përmi i dhon kuptim veprimeve të institucioneve të Kosovës. Serbia e synon asociacionin si një mekanizëm të saj, jo për komunitetin serb, jo për t'i dhënë mundësi serbëve të përmbushin dhe themi interesat e tyre sociale, politike, kulturore në kontekstin kushtetuese, juridike, politike të Kosovës, po si një mekanizëm të vetë shtetit serb për ta përdorur sa herë që ajo e konsideron të nevojshme për ta sabotuar funksionimin e shtetit të Kosovës. Dhe padyshim që për qeverinë e Kosovës, një mekanizëm i tillë që shërben si lev për Serbinë është i papranueshëm. Në anën tjetër, Kosova ka ofruar kornizën e saj për t'i ofruar një mekanizëm adekuat komunitetit serb për ta përmbushur veten, për ta realizuar dhe natyrisht në funksion të zhvillimit të tyre mirëqenies e kështu me radhë. Nuk është çështja këtu e marrëveshjeve ndërkombëtare, sepse është diskutuar gjëre gjatë. Ne kemi dy marrëveshje të mëparshme 2013-2015 që flasin për asociacionin. Kjo 2015 është gjetur në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, ndërkohë që edhe 2013-s nëse lexohet nëpërmjet aktgjykimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2015, gjetet që është në kundërshtim me kushtetutën pa shkaq që nuk ju kanë ushtruar vlerësimin të kushtetueshmërisë. Prandaj domethënë qeveria e Kosovës edhe në vizionin që ka prezantuar Kurti, edhe në marrëveshjen e Bruxellit respektivisht të Orit, ka paraqitur modelet respektivisht principet që i shërbejnë komunitetit serb, që i shërbejnë për një integrim të qëndrushëm, për një mekanizëm që i garanton vetë menaxhim në kontekstin, në kuptimin kushtetues të Kosovës, por dhe natyrisht që i shkëput nga dikimi drejt për drejt i Serbisë. Kjo është interesi i qartë i shtetit të Kosovës dhe nuk e fshijmë. Madje si vetëvendosje kemi thënë gjithmonë, edhe sa kemi qenë në opozite, kemi të artikuluam edhe në qëndrime, edhe në deklarime publike, por edhe në program, le të themi politik, ne synojmë ta shtrim ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë në tërë territorin e Kosovës, paçka duke garantuar të drejta të plota për komunitetin serb. Do të thonë, në anën tjetër opozita në Kosovë në njërë nënë ka një trashëgimi të dëmshme të marrëveshjeve që kanë nënshkruar, peng i të cilave është edhe sot, dhe në anën tjetër për kalkulon për një rrugë të shkurtër të ardhjes në pushtet përmes zotimeve ndaj ndërkombëtarëve se do t'i përmbushin këto detyrime. Por rruga për të ardhur në pushtet është dëshmuar tashmë në Kosovë, që është rruga nëpërmjet të komunikimit drejt për drejt me popullin e Kosovës, zgjedhjeve të lira të ndershme. Nuk ka më qeveri konjunkturale që i mbi vendosen vullnetit të popullit. Mandej do mendoj që është shumë e rëndësishme me analizuar qartësisht, me heqë të gjitha dilemat të cilat e ngatrojnë analizën dhe sjellin le të themi përfundime të gabuara. Unë Kosova është krejtësisht e përkushtuar në dialog, është krejtësisht e përkushtuar për të zbatuar marrëveshjen e Brukselit respektivisht të Orit, madje insiston në zbatimin e mënyrëshëm të pakuzuar të kësaj marrëveshje, sepse konsiderojmë që nëpërmjet zbatimit të kësaj marrëveshje normalizohen marrëdhëniet në mes Kosovës dhe Serbisë në mbi bazën e parimit të fëqinjësisë së mirë dhe njohjes de facto të dy shteteve dhe respektimit të integritetit dhe sovranitetit.
Po, Karime. Shikoj, me që përmend pak çështja e gjeopolitikës, natyrisht duhet parë që rrethanat aktuale, unë e kam thënë në një shkrim që ku ndodhi në fakt incidenti, që zoti Kurti mund të jetë në anën e moralshme, në anën e dur, në lidhje me veprimin politik që ai ka ndërmarrë, por rrethanat gjeopolitike, koha politike që ai vendosi dhe mënyra si ekzekutoi janë të gabuara. Për së vërtetës. Kemi dy rrethana gjeopolitike të forta, një është ajo që ka ndodhur në fakt jo vetëm ditët e fundit dhe javët e fundit, por vitet e fundit, kuptojmë këtu që ka pasur një sër takimesh niveli të lartë, sekretari Blinken antar të kabinetit me kryeministrin e Serbisë, kemi pasur një takim në konferencën e Munich të Vučić me Biden, kemi pasur një takim të shefave të shtabit të ushtrive përkatëse të Serbisë dhe natyrisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, përshkruar nga shefi shtabit të ushtrisë amerikane si një takim i shkëlqyer, të gjitha brenda arkut kohor të një viti, ndërkohë që në konferencën e Munich Biden nuk e ka takuar zotin Kurti. Kemi pasur një bazë e cila prodhonte armë për Ukrainën në Serbi. Kemi një frikë të shtuar të Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe natyrisht Bashkimit Evropian që Serbia do të përpiqet të destabilizojë nëse shërben si kolonë pesë e Rusisë, vende si Bosnjë-Hercegovina, Mali, Zi, sapo kishte zgjedhur një parti pro-serbe doli forcë e parë, pra në konsiderata gjeopolitike që shkojnë për tej Kurtit dhe për tej kujdo elementi tjetër lokal. Kështu që në këto rrethana të reja, natyrisht që ajo që është që duhet bëj Kosova për të rifituar kohën politike, është procesi dialogut të ecim me hapa sa më të shpejt në përputhje me agendën amerikane dhe europiane, duke marrë dhe Serbia për sipër detyrimet dhe obligimet që ajo ka, duke filluar me njohjen e dokumentacioneve të Kosovës, duke u hapur rruga, çelur rruga sa më shpejt për antarësinë plotë UNESCO, liberalizimin e vizave, pra mos të ketë bllokime, sikundër shpalajmëruar, dhe pjesa tjetër pastaj për antarësim në organizatat të tjera ndërkombëtare. Kjo është imperative për Kosovën. Forma dhe mënyra që ka zgjedhur Kurti, ajo e antagonizmit dhe përplasjes, nuk është e dura, pavarësisht se moralisht mund të ketë drejt, por politika na morali i ka ndarë para Sokratikët dhe mandej me Hobbesin, Machiavellin, kështu që nuk ka nevojë të ta diskutojmë prapë si çështje në shekullin 21. Zoti Shala, se ju keni dhënë probleme që vetëm na dëgjoni, kështu që dhe mund të ndërhyni, të ja fjalën në këto momente, në çfarë kushtesh, në çfarë thanash, në gjithë analizën që u bë, është Kurtin. Të pari, unë nuk pajtohem që politika dhe morali janë ndarë që nga koha e Sokratit, absolutisht e kundërta. Drejtat e njeriu, sundimi, ligjit, të gjitha kanë ardhur nga morali. Kështu që dhe këtë barë të njësi... politika në morali, thash politika është në anglisht është immoral and amoral. Pra politika dhe morali kanë ligjësit të ndryshme, zdo të politika është imorale. Pra janë dy gjëra krejtësisht ndryshme. Profesori shkenca politike mund të bëjë leksion për këtë gjë. Fali, po ju mund të përkesni ndo një ideologjie tjetër dhe kjo mandina është në debat tjetër, po si të që tjetë mos të humbim kohën sepse jemi mledhur për një tem tjetër. I përmenet me të drejtër e tonat geopolitike për të cilat Kosova duhet të ketë vëmendje. Kemi një situatë një të rënd të situatës të siguris në kontinentin tonë, nga ku Rusia që më shumë se një vit është duke të nëtuar që ta gjunjëzoj, nëse mund të them ashtu, Ukrainën. Dhe si rezultat, Shtetet e Bashkuara, pra kryesimi tyre me NATO dhe me shtetet tjera evropiane, janë duke u munduar që në një farë mënyrë ta bëjnë regjimin e Putinit që të dështoj. Dhe në këtë përpjekje, ata janë duke u kujdesur që me Putini është duke tentuar që ta devijoj frontin nga Ukraina edhe në pjesë të tjera që janë të ndjeshme të kontinentit përkatësisht në rajonin ton të Ballkanit Perëndimor, atëherë i bëhet thirrje më shumë Kosovës që të ketë parasysh që mos ta destabilizojë situatën dhe kështu Putini të mos përfitojë edhe një teren tjetër për ta shtrirë pra ndikimin e tij, meqëse ndikimi i tij është shtrirë edhe para se të fillojë pushtimi i Rusi-Ukrainës. Serbia, duke luajtur rolin e saj pra të uljes në katër karika, pra në Washington, Bruxelles, Moskë dhe Pekin, vetëm e ka krijuar një situatë ku Rusia mund të zbatoj pra objektivat e saj dhe nuk e di pse i bëhet thirrje e Kosovës që prapë të ketë kujdes. Ne edhe para luftës kemi patur thirrje të tjera
para luftës pranë Ukrainë, kemi patur thirrje të tjera nga ana e Bashkisë Evropiane, me pretekstin që ne nuk duhet të jemi shkas për destabilizim të rajonit, sepse kështu Serbia mund të idhnohet me perëndimin dhe mund të shkoj me Rusinë, që është një pavërtet. Si mund të shkoj Serbia me Rusinë, ku redim fare mirë që Serbia është rathuar nga BE-ja dhe NATO-ja, është pa mundur, por perëndimi, çka është problemi, është se i friguot jashtëzakonisht shumë Rusisë, deri dikon e kuptoj pse i friguot, më falni, Serbisë, deri dikon e kuptoj pse i friguot, por nuk e kuptoj pse kaq shumë. Serbia ka potencial jashtëzakonisht të madh destabilizues në rajonin tonë. Përmes Republikës Srpskës, përmes veriut të Kosovës dhe përmes forcimit të partive pro-serbe në Maltezi, i ka fituar disa leva për ta shtyrë perëndimin që të bëj kompromis tek këto shtete në mënyrë që ato ti vijen pra në shërbim të interesat politikës jashtë me Serbe. Pra nuk e di sa është, edhe pse situata është mjaft serioze, nuk e di sa është e justifikuar që ky presion t'i bëhet më shumë Kosovës, kur kemi parasysh që këtë presion e kemi patur edhe para se të fillojë lufta. Pra nuk mund të sakrifikohet Kosova për t'ju nënshtruar interesat të Serbisë në emër të ruajtjes një Serbie pro-evropiane. Ne nuk po mendojmë që është rruga e duar, sepse ne dim fare mirë që Serbia nuk e ka qëllimin aty. Qëllimin e ka që të bëhet thjesht një shtet i cili nuk integrohet në BE. Unë nuk jam i bindur që Serbia dëshiron të integrohet në BE. Unë nuk e di kush i ka ato fakte që mund të më bindë që Serbia dëshiron të integrohet në BE. Serbia është ende shtet i cili nuk i ka kërkuar falje Kosovës për krimet e luftës e gjithçka që ka bo. Serbia është ajo që ende i lartëson kriminalet të cilet i ka dënuar gjykata ndërkombëtare. Pra nuk e ti, unë nuk jam i bindur që Serbia të dëshiron të integrohet. Do të kesh arsyet e tua për të menduar kështu në kuadrin e analizës. Në fund për një nga rëndësia janë bajtur disa sondazhe në opinionin publik të Serbisë dhe disa herë është duke dalë në sondazh që nuk është më shumica e qytetarëve serb që dëshirojnë që të integrohen në BE. Pra Bashkia Ndërkombëtare duhet të ketë kujdes dhe mos të bëj hapat të cilat do t'i kushtonin jashtëzakonisht shumë, jo vetëm Kosovës, po të rajonit. Desha të them që në mes të aleatëve nuk duhet të ketë subordinim, për koordinim. Ata neve po na thonë jo duhet të koordinojme me neve, po ndërkohë ata nuk po koordinohen me neve. Si mund të ketë koordinim kur të dyja palët nuk koordinohen njëra me tjetrën? Nuk është ajo koordinim, ajo është subordinim. Shumë vrojtues të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe të sigurisë kanë dhënë vërejtjet e tyre se njëra ndër shkaqet pse Putini është futur në Ukrainë përmes pushtimit të tij është që nuk i kanë dëgjuar shtetet periferike, pra, që gjendën në pjesën perëndimore të Evropës, nuk i kanë dëgjuar këshillat e shteteve që tashmë gjendën në front të luftës në Ukrainë, pra shtetet Baltike dhe Polonia. Këto janë shtetet të cilat e njohin shumë mirë Rusinë dhe shtetet të cilat gjenden në front. Është mirë edhe ato të pyetën se si duhet të veprojnë aleatët, sepse ato shtete e kuptojnë e nuhasin më mirë gjendjen, sepse janë shtete frontale. Dhe së treti për ju nga rëndësia, si mund të konsiderosh një marrëveshje valide, kur njëra nga palët e asoj marrëveshje në ditën e parë të pranimit të marrëveshjes del thotë që unë nuk do t'i zbatoj disa nga pikat e marrëveshjes. Si? A mund të ma tregoj dikush si është një marrëveshje valide kur pala tjetër thotë unë nga disa nga këto pika unë nuk më pëlqejnë dhe unë nuk i zbatoj? Si mund ta obligosh ti këtë palën tjetër që ti zbatoj disa pika që asoj palës tjetër pi pëlqin, e nuk mos ti zbatoj disa nga pika që asoj palë nuk pi pëlqin. Serbia, me votimin kundër për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, deklaroi hapur, pra dhe veproi, ashtu si që deklaroi më herët presidenti Vučić, që nuk është e interesuar që të zbatoj marrëveshjen. Ndërkohë, kërkon përmes metodave destabilizuese, kërkon që ne ta bëjmë asociacionin. Si mund t'i bindesh ti qytetarët të Kosovës që me këtë mendësi të Serbisë, asociacionin nuk do të përdoret si një lev
për ta përforcuar ndikimin sërb në mënyrë destruktive, sepse unë jam në rregull. E kuptoj. Sikur Serbia të donte një asociacion i cili do ta përmirësonte gjendjen e Kosovës, gjendjen e Serbisë, gjendjen e rajonit, do ta përshpëdonte rrugën e këtij rajoni për në BE, po ne unë besoj shumë që edhe qeveria e Kurtit do të konsideronte që ti bënte dy asociacione. Jo një. Ne nuk kemi problem, me promovimin e drejtave të komuniteteve. Ne kemi problem me ambicjet e fqinjit tonë për ta shfrytzuar këto të drejta, për ta sabotuar shtetin tonë. Dhe duke përjashtuar respektimin e marrëveshjes në plotësi. Po, këtu qëndron konflikti. Tu qëndron konflikti. Tani, ndërkohë që ne flasim ka disa sanksione të cilat vinë në fakt, si që është rasti defendera për kërcënime për sankcione kundrejt Kosovës. Ka dhe një element tjetër që është e rëndësishëm që Rama dhe Kurti mbledhin qeverit më 14 qershor në Gjakov. Dhe shkoj vetëm një minut me reklama. Rikthehem me Kalemajn me zotin Rustemi dhe zotin Shala dhe tek reashtimi i Kosovës nga defender pati një reagim të Kurtit kur tha e pa drejt dhe duhet të thaj që Vučić të veproj pari për shtensionimin e situatës e të mos bështes ato që janë pra fashist, milicin e tjere tjere. Nga ana tjetër, shumë analist ndajnë opinionin publik, Alemaj, se ka sankcione kundrejt do të ketë. Pra, kjo se çfarë ka ngjarë, mund të bëj që edhe pse është partner i rëndësishëm, mund të ketë pra sankcione një ndër të quhet edhe defender. Tani këto sankcione shkojnë për Kosovën, apo do të jetë në tavolinë sakrifikimi i Kurtit si politikan? Pavarësisht se ata kanë përdorur një gjuhë diplomatike, ambasadori Honevia në Kosovë ju referua si masa dhe jo sankcione. Dokumenti i rrjedhur për shtypje nuk është përgjinishtruar as nga amerikanët as nga Bashkimi Evropian, tregon pëngrirje të proceseve ekzistuese, duke filluar me ngrirjen e proceseve të njohjeve të Kosovës, ngrirjen e lobingut anti çnjohjeve të Serbisë, sepse duhet të thënë që Kosova është njohur vetëm nga 10 shtete nga 2013 dhe është njohur nga 15 shtete, të paktën sipas propagandës serbe, por natyrisht një pjesë e këtyre shteteve afrikane dhe kanë pranuar këtë fakt. Kështu që kanë ngrirë si proces, ata premtojnë ngrirje të mëtejshme, ishte tërheqja nga Defender 2021, kishte aty ai dokument i rrjedhur gjithmonë edhe non grata të parashikuar për Albin Kurtin dhe zveçnën si fazë e tretë të implementimit, pa ajo që ishte më shqetësuesja për të fatit individual, ishte kërrektimi protektoratit në veri të Kosovës, duke bërë pra në vend që të thotë populli të vinim sy në zorën betullat nga kjo situatë. Kështu që politika në fundit duhet dominohet në tonë realiste dhe jo idealiste. Mund të jesh idealist si filozof, po kur je politikan dhe aq më tepër kur pretendon të jesh burrë shteti, duhet pasur gjithmonë limitet e fuqisë që ti ke dhe se sa ti mund të arrish të marrësh në tryezën e negociatave, veçanërisht në ata që ti rrezikon si aleat strategjik. E kuptoj. Zotë Rustemi, gjitha këto Si u vinë në vëmëndje, pra, dhe pytja është po e njëjta, dhe të rrezikoj politikisht Kurti dhe ndoshta do të ketë mocion mos besimi apo zhvillime, zgjedhje, nuk di të them se kush janë mekanizmat që çojnë drejt kësaj, apo realisht ne kemi Kosovën përballë shteteve të bashkuara të Amerikës, nëse gjitha këto që ne mesazhet lexohen kështu. Në rrafshin bilateral, Kosova është një partner i palëkundur i Shteteve Bashkuara të Amerikës, i Bashkimit Evropian e i Shteteve të Evropës veç e veç. Po, Kosova. Pa dyshim, por është shumë rëndësishme një kontekst, sepse kam përshtypjen që ka një lloj pikëvështrimi kështu si përfaqësor. Interpretim, domethënë. Edhe kur flitet për sankcione, ka shumë rëndësi të flitet, le të themi, për arsyet eventuale për sankcione, pa çka se po flasim për sankcione në rrafshin hipotetik, domethënë sepse nuk ka asgjë konkrete. Kosova ka qeverinë më demokratike, më të ndershme, më të pa korruptuar në Ballkanin Perëndimor. Një qeveri e cila në këto dy vite e gjysë ka qenë përkushtuar në reforma rëndësore në planin e brendshëm për të luftuar korrupsionin, për të vendosur sundimin e ligjit dhe natyrisht për të forcuar demokracinë. Po flasim për një qeveri se demokratike krejtësisht. Shumë për veprimeve të institucioneve të Kosovës janë veprime refleksive që rrjedhin nga detyrimet që kanë ligjore dhe kushtetuese. Do të thonë nuk ka këtu asgjë të jashtëzakonshme. Kosova nuk e ka provokuar asnjë vend, nuk ka pretendime territoriale për vendet fqinje, nuk thjesht policia
ka vepruar në kuptimin e asistimit të kryetarëve të zgjedhur për të paraqitur në vendet e tyre të punës nga një proces zgjedhor i cili ishte shtyer për disa muaj me synimin për të përfshirë komunitetin serb, respektivisht lista serbe. Do në anën tjetër kemi Serbinë dhe listën serbe, të cilat synonin që të krijojnë një vakum absolut institucional në pjesën veriore të Kosovës, ku dominojnë banda dhe grupet kriminale. Në ndërkohë që nuk ka funksionim të shtetit Kosovës as në kuptimin minimal të fjalës, ndërkohë që ti ofron procesin zgjedhor, arrin marrëveshjen për normalizim të raporteve. Keni parasysh, ne kishim marrëveshjen e Brukselit dhe madje mas marrëveshjes së Brukselit kishte ende kohë për tu certifikuar në KCZ për të marrë pjesë në zgjedhje. Dhe presupozohet që efekti i parë i një marrëveshje për normalizim do duhet të ishte shtendosja e situatës dhe pjesëmarrja në zgjedhje. Por siç e tha edhe krenari, një dit pas dakordimit, Serbia, presidenti Vučić në deklarime publike tregon se çfarë nuk do zbatoj, çfarë do zbatoj, sepse si nuk e njeh këtë marrëveshje e kësi gjëra me radhë. Ndërkohë që nuk kishim veprime nga bashkësia ndërkombëtare të drejtë për drejta për t'i bërë presion dhe për t'i dërguar natyrisht vendin dhe për t'i kërkuar që marrëveshja të zbatohet. Unë konsideroj që patyshim që ka zgjidhje, dialogu duhet të intensifikohet, po marrëveshja e Brukselit, respektivisht euri, duhet të zbatohet në tërësi dhe që duhet të shtensionohet situata në pjesën veriore të Kosovës. Ne kemi interes si Kosovë para së gjithash, më shumë se sa kushdo tjetër, po një shtensionim në kuptimin dhe natyren e sundimit të ligjit. Nuk mund të kesh shtensionim duke u zhvendosur autoritetet e shtetit, duke legjitimuar struktura kriminale, duke lënë hapësirën në duart të grupeve dhe të bandave, dhe kësaj të flasim për një asociacion që grumbullon grupet kriminale dhe bandat. Nuk mund të jetë asociacioni një mekanizëm që grumbullon bandat dhe grupet kriminale. Eventualisht mund të jetë mekanizëm. Ajo që është kërkuar nga Albin Kurti që gjitha këto veprime që bënte ti konsultonte me Shtetet Bashkuara të Amerikës me partnerët. Për këtë flasim sot, do të thënë nuk po flasim që bandat atje po duhet të jenë, nuk është diskutim kjo, se duket sikur kapemi mbas kësaj që si duhet veprojnë këto lloj grupesh atje, po ideja është që se u kritikua për çështjen e targave, pastaj një konflikt tjetër dhe duket sikur i faturohet. Megjithatë ka të bëj pra me sjelljen prej politikanëve. Unë kam shumë pak minuta në dispozicion. Lejoni t'ju pyes edhe për atë se çfarë pritet nga takimi i Ramës me Kurtin me 14 qershor në Gjakovce, dhe kjo është e rëndësishme, se 5 ditë pastaj duhet ta mbyll. Pastaj edhe zoti Shala flet pak gjatë, tani dhe na shikon gjatë, nuk kemi më kohë live menaxhimin e bisedës. Kanë një lloj pritshmërie nga kjo? Se tani duket sikur janë dy persona të cilët kanë qasje krejt kundërta, madje flitet edhe për le të themi një rol jo fort mirë të Ramës në raport me Kurtin etj. Po tani duket se të dy vendet me 14 qershor vazhdojnë agendat, janë mbledhje të cilat janë qeverit përballë njëra tjetrës dhe që ndoshta edhe ka përcjell, nuk e di kush janë pritshmëritë. Kjo është një mbledhje e përbashkët e qeverive e planifikuar shumë kohë më parë. Natyrisht ka agendën, ka marrëveshjet për cilat pritet dakordimi në nënshkrimi. Konsideroj që është edhe një takim që mund t'ju shërbej, sidomos zotit Rama, për të njohur më realisht edhe për nga afër me situatën dhe për të reflektuar natyrisht. Mendon se s'ka aftësinë që ta di zoti Rama se çfarë ndodh atje, që duhet ta takoj Kurtin këtu? Por mua më duket shpeshherë anakronik ç'është vërteta me çndrimet e tij, edhe jo koherent. Është, por ka shumë rëndësi për ne që zoti Rama të le të themi ta ezauroj çështjen në kuptimin edhe të informacioneve, por nuk thjesht kjo mbledhje për bashkët ka agendën e paracaktuar dhe natyrisht uroj që ti kontriboj integrimin. Pra ne do të shohim aftësinë e Albin Kurtit se si do t'ja ndryshoj mendjen me këtë realitet e Edi Ramës, po kuptoj unë. Nëse i ngon informacione. Nuk është çështje ndryshimi të mendjes së zotit Rama, por veprimet e zotit Rama kanë shumë rëndësi për ne që të jenë në linjë me interesat e shtetit të Kosovës, me politikën e jashtme të Kosovës kur bëhet fjalë për Kosovën, dhe që kësaj i ndihmon Kosovës si kontribon dhe i forcon pozicionin. Veprime tjera, skizmat në spektrin shqiptar, kur bëhet fjalë për këto interesa. Ka një problem këtu që Rama është në të njëjtën gjetje si vale me ndërkombëtarët, po ti shoh. Pa diskutuar motivet, sepse s'ka rëndësi për mua në këtë situatë, kanë rëndësi veprimet, konsideroj që shqiptarët duhet të jenë unik në qëndrimin e tyre për ballë Serbisë.
sepse ka shkurt, po e them, ka një kontradikt në deklaratën e Zotit Rama. Në njërën anë tha që, Serbia po vazhdon të bëj atë që ka bërë vazhdimisht ndaj Kosovës, do më thonë të luftimit, pengimit, etjere, etjere. Nërko që qeveria Kosovës tha, po bën diçka që s'ka bërë asnjëherë, do më thonë të pengimi të këtyre veprimeve cënuese të Serbisë. Do më thonë, si ka mundësi që kur je i vetëdijshëm që Serbia po vazhdon të bëjë të njëjtën gjë që ka bërë vazhdimisht ndaj Kosovës, ti të kesh një qëndrim të tillë prej neutrali apo edhe më keq kritikues ndaj veprimeve të qeverisë së Kosovës? Dakord. Po, Zhala, edhe ju 2 minuta brenda mundësive që pastaj ta mbyllim edhe këtu në Tiranë. Çfarë do të prisni nga le themi takimi, mbledhja e qeverive në Gjakov, është tani shpejt me datë 14, ikun e tensioneve, diskutimeve në distancë, jemi? Jam njërë zakonisht i bindu që kryeministri Kurti, e një më mirë kontekstin e marrëdhënies mes Kosovës dhe Serbisë se sa kryeministri Rama. Dhe një, kjo është një argument i mjaftueshëm që kryeministri Rama du të ndëgjë të kryeministri Kurti se anasjentas. Normalisht që ata duhet të këshillohen me vete. Ka gjëra që kryeministri Rama mund të thotë dhe që të t'i shërbenin kryeministrin Kurti dhe interesit të Kosovës. Po qasat e më të më dha që të ndodhë të e kondërta. Pse sepse ne jemi populli i Kosovës, këtë që i kuptoj mirë, ma mirë probleme se populli shqiptar në Shqipëri, sepse ne kemi pas probleme me historikisht edhe më shumë me sërbët. Pra, si ne që du t'i ndëgjojmë shqiptarët e Shqipëris kur kam probleme me Greqinë, një e tata du t'a ndëgjojmë neve kur, ne kemi probleme ma shumë me Serbinë. Pra du të ketë koordinim, por jo subordinim, sepse po kritikohet Zoti Kurti që ka mungesë të koordinimit, në fakt kur e ndëgjojmë për mbajtjen se çka nuk kupton kjo koordinim, unë bine për fundim që kjo është tiri për subordinim, jo koordinim. Pra, edhe parësia ndërkombëtare duhet të ndëgjoj qeverinë e Kosovës, jo vetëm anasjentas. Parësia ndërkombëtare ka një falni. Shtetet kryesore të botës demokratike e ka një orë Kosovën. Rrjedhimisht ja ka një orë edhe kushtetutën. Rrjedhimisht ja ka një orë edhe suverenitetin. Edhe kjo është një koordinim. Zgjedhjet i ka përkrahur Kvinti, ambasadat e 5 vendeve më të fuqishme demokratike në Kosovë. Po ashtu, ata kanë thënë, pas pranimit të Zotit Kurti që du t'i shtyjë njerëz zgjedhjet, ata kanë thënë që në rastin e dytë, dhe me të drejtë, sepse nuk bën shtetit demokratik me ra pre e shëndoshëve të bënda e kriminalit, sepse të bërgën me sa shumë të kesh. Ata me të drejtë pranojnë që Kosova t'i zhvillohë zgjedhjet. Kosova i zhvillohë zgjedhjet, bojkotohen masivisht nga qytetarë shumica atje, por edhe bojkoti o pjesë e demokracisë. Nuk mund shteti me falimentu pëse një pjesë qytetarëve e kam bojkotu. Ka ndalë funksionimi demokratik i Shqipërisë kur Zoti Salim Berisha në zgjedhjet e kaluara vendore vendosi të bojkotoj zgjedhjet? Jo, nuk u ndal, shteti vazhdoi. Tani, e qartë, që ta pyes pak, se duhet ta mbyll në 50, ta pyes pak edhe kalem më këtu, ta mbyllësh argumenti po. Po zëshale. Ndërkohë, e gjitha ishte e koordinuar deri sa bandat kriminalit të vëqishet dhe jo vetëm të vëqishet filluan të bëjnë veprime të stabilizuze. Aty në tërhynë në ndërkombëtare dhe filluan të kritikojnë që është kryeministri në Kosovës që nuk është koordinuar. Tani, pra, që ndroj pak me... Jo, kam të qartë, e kam qartë se çfarë po thoni. Dërkohë ti marrë dhe një mendim Kalemajt për këtë çështjen e takimit apo mbledhjes qeverive në Gjakov, çfarë pritshmëri ke, zoti Kalemaj? Po, pritshmëria është të shkojmë për te simbolike, sepse fakti është që zoti Rama ka pas marrëdhënie gati norvegjeze me zotin Kurti, ndërkohë që ka pas marrëdhënie shumë vllazërore apo miqësore, themi, se vllazërim ndoshta është fjalë e madhe, me Aleksandr Vučić. Kështu që ne presim si shqiptar që të ketë lidhje shumë të forta mes Tiranës dhe Prishtinës, sesa Tiranës dhe Beogradit. Natyrisht, Tirana dhe Prishtina janë jo vetëm përgjegjëse për mbarvajtjen e marrëdhënieve sa më të mira mes njëra tjetrës, por edhe për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, Malzi, në Preshev, për ta forcuar dhe dinamizuar faktorin shqiptar, qoftë nga ana demografike, ekonomike,
kulturore dhe politike është sot njëna faktorët më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor, qoftë për stabilitetin, afatgjatë, qoftë për sa i përket antarësimit të mundshëm të këtyre në organet euroatlantike. Pra, në këtë sens, mendoj që për te simbolikës të mbledhjeve të dy qeverive, që Zoti Rama e ka bërë dhe me Maqedoninë e Veriut, dhe me Malin e Zi, duhet të ketë një fokus të veçantë te riparimi i marrëdhënieve me Zoti Kurti, por dhe Zoti Kurti nga ana tjetër duhet të heqë dorë nga ato veprime të cilat perceptohen si radikale, jo nga Zoti Rama apo nga qeveria e Tiranës, por nga Brukseli dhe Washingtoni. Ta mbyllim, se jemi në limitet e kohës, se do të bashkoheni sërish edhe nga Kosova, se kemi interes. Faleminderit për sot që u bë pjesë e kësaj bisede. I të mbarë, pun të mbarë. Faleminderit, Kaliman.